mendon ti pse Rama nuk e lëshon Pallukun? Nuk e di, nuk ndryj aq. Mirë, ne jemi qytetarë dhe... Ata kanë qenë në bashkëpunim. Ai e ka lejuar që ka arritur aty, se njeriu po të djadoj të mirën tjetrit, që në gabimin e parë, se kujton ti se si ka kuptuar ai. Pa ai e ka lënë, e gjinjë. Mendon se nëse arrestojnë Pallukun, ai ka radhën, thua ti? Ata se di. Po mirë, mendon se po fiton kohë nëpërmjet gjykatës kushtetuese që vetëm... Patjetër, po si, prandaj e shtyn. Po për çfarë? Po të zgjati muhabetin se mbas e harrohet, mos e ngatrojnë, kushtet që punë të tyre. Edhe një pyetje të fundit. Nëse janë zbuluar 300 apartamente Delindës, sa mund të ketë kryeministri? Se di, po patjetër më shumë. Po patjetër më shumë, është e qartë. E zaptuan domethënë. Se mos janë vetëm këta. Kështu ka qenë, kështu do vazhdoj. Ai që i ka në dorë do sigurohet për vete, sigurohet fisin e vet pastaj. Do mendoj për ti. Po mos më fut me politikë se i kanë bë dalje që gjithëve. Nuk do të gjej as Berishën, as Ramën, asnjë. Tani Belinda zëvendës kryeministre. Do arrestohet? Le të jetë. Urdhë? Do arrestohet? Të arrestohet sipas rregullës, sipas ligjit. Sipas ligjit kishte mbaruar puna ajo, po çfarë po ndodh? Sipas ligjit. Sipas ligjit. Ai ka kushtetuta që deputeti ka imunitet? Ka. Atëherë ti që ti imuniteti, pastaj të vazhdoj. Po me këtë lojën e kushtetutës, mos po fitojnë kohë. Po dhe patjetër. Nuk e lëshojmë. Një pyetje të fundit. Nëse Bela ka 300 apartamente, sa ka kryeministri? Kur mos i gëzoft? Për vetët vetë. Vetëm kaq mendoj. Rrezikohet dhe vetë. Do të thënë pas asaj ai ka direktoratën thua. Ndoshta. Dgjoj, po me këtë punën e kushtetuesës, mendon se po fitojnë kohë? Kushtetuesi ja përkatësakër. Kjo do të thotë që s'janë kompetent për atë punë. Paktën kjo është opinioni im, nuk jam specialist, po fakti që vonohen do të thotë që kanë frikë. S'janë të guzimshëm për të marrë vendim. Po nëse Bela deri tani ka ndalë 300 apartamente, sa mendon se ka kryeministri? Mendon se ka vetëm bunkeri? Unë them do të ketë. Do të ketë. Mund të ketë jashtë, se këtu s'besoj, se me janë drejtorët. Se është barës me të... Janë të dy njësoj? Po me këtë kushtetuesen, qa po bëjnë kështu? Ate që kanë qef, e kanë nisë kështu, vetën e kanë, bëjnë si të duan. Kam vetëm një kuriozitet, nëse ajo ka 300 apartamente, sa ka kryeministri? Shumëzoj me 5. Ajo ka bërë korrupsion me vlera shumë të mëdhaja parash, që ne ndoshta i dëgjojmë si shifra, po mbase duhet i peshojmë që të marrin vesh se sa shumë lek janë. Mund të më peshosh mua apo të bëj gabim, po jo atë. Se peshon kryeministri atë. Ai s'po peshon veten e vet. Normale. Problem. A mendon se nuk e lëshon po për këtë arsye se ka radhën? Janë shumë ngatruar këto punë. Tani një pyetje kam unë, nëse asaj janë zbuluar 300 apartamente, të paktën të deklaruara, sa mund të ketë kryeministri? Po nuk e besoj të jetë aq budalla që ti kenë në emër të vet gjitha. Mirë se hetimet nuk gabojnë, ë? Ne, unë isha ke hipoteka tash. S'kemi lek, s'kemi pagojmë. Çfarë të thanë aty? Aty na dhanë zgjidhje mirë. Vetëm kaq. Po. Lek s'ke për të marrësh. Jo. Nuk është do marr lek, duhet paguaj lek që të marr. Po lek s'ke që të marrësh ato. Tani, nëse Belinda ka 300 apartamente, sa i bie të ketë kryeministri? Këtë se di, marrëveshjen e tyre, po se besoj që të ketë 300 apartamente. Po janë të konfirmuara prasa, no? Atëherë, nëse janë konfirmuar. Ke të drejtë, ka më shumë. Jo, edhe ka qenë të konfirmuara. Edhe më shumë. Po, më thoj një, që është e saj. Kjo është e vërtetuar nga hetimet e Spakut. Nga 300, po nga Spaku, më thoj, më pa më kishë është ky. Se edhe po ta tregoj me kishë, çfarë do bësh? Do vim protest. Patjetër që po. Njëri thot hajdut, tjetri thot hajdut. U lëret hajduti për hajdutin, në zim jo se kush hajduti. Është kështu? Vetëm ne si jemi njërë, ne jemi popullin. Po s'ki në zhvillin, nësë në lënë gjë për ne. Ne jemi ata që e hamë gjithmonë. Patjetër që po. Ti e ke ngrënë njërë? Po pse kam ngrënë, ma mirë rikë këtu ku jam. Ja, me dosje dhe unë, kam 20 vjetë në përgjygje, në më shumë, nuk i gjej. Më boj gjyqë për ato, më lidhet kushtetutë, që drejtë që mrena 2 ditë.